Luizi i jep grushtin final Dojnës, Luizi hakmerret me një veprim që se priste askush. Ndërsa debati mes Dojna Memës dhe Kiara Titos po vazhdon të trazojë rrjetin, një veprim i papritur nga Luiz Elli ka tërhequr vëmendjen e publikut. Pas publikimit të një bisede nga Dojna, ku thuhej se Kiara e kishte hequr nga Instagrami që në vitin 2023, Luizi ka zgjedhur të mos jap deklarata direkte, por ka reaguar në mënyrën e tij me ironi. Ai postoi një bisedë të krijuar me inteligjencë artificiale ku fliste për sport, duke vendosur që data e bisedës të ishte 20 gusht, pikërisht data e përmendur në debatin e Dojnës për unfollowing nga Kiara. Ky veprim është parë nga ndjekësit si një thumbim i rafinuar dhe një goditje e heshtur ndaj Dojnës, duke ndezur edhe më shumë zjarret në rrjetet sociale. Abonohuni për lajmet më të reja nga bota e yjeve tane shqiptar.